Ju ka të vendohë reqytetit të Krujës, ka vendosur arrest me burg për Hysni Ramën, të dyshuar si autori vrasës 34 vjeçarit nga Laçi, Kesi Hysa. I pandehuri nuk pranoi të flasë para trupit gjykues. Ai shkapur disa ditë pas zhdukjes së Hysës, për të cilin familja ka denoncuar publikisht. Ka dyshime se Hysa i kishte huazuar një sasi të madhe parash Hysni Ramët, 31 vjeçarit, pronarin një mobilerie. Policia zbardhi mesazhe dhe komunikime telefonike mes tyre deri me 5 korrik, kur Hysa doli nga shtëpia për të mos u kthyer më. Viktima dhe autori janë konfliktuar para ngjarjes, përplasjet që ka përfunduar me përdorimin e armëve të zjarrit. 34 vjeçari është ekzekutuar me një plumb në kokë. Më pas trupi i tij u varros në afërsi të fshatit Shelqet të Krujës. Policia ka gjetur një pushkë model 56, një pistolet tip Beretta kalibrit 9 mm, makinën e viktimës si dhe sendet personale të tij. Për këtë ngjarje një person tjetër është në kërkim. Policia kishte 3 vite që e kërkonte Hysën, pasi ai akuzohej si i përfshirë në vrasjen e 8 Theodorit të Sarandë me 10 korrik të vitit 2015.